Mirë tha bom, po tani që do bëjmë? Hmm. Te zarfe? Mhm. Ah. Po. Ku është bujaka? Këtu ishte. Hajde bujaka se po të kërkojnë. E, kam parë në ëndërr, tash u kujtova. Që që në është pas ka bova kishë. Po, kam, jo, kam pa dhe, kam pas pa dhe i herë më përpara, po mbrëmë kam parë. Po mirë apo keq? Mirë. Po Bujaka, moza, kemi zarf. Do ta gjej unë kapelën, pa merak. Qa vjerë dollape me Po prit. E, shifka ajo rrëmuja jote herë aty. Se ke idenë ku mund t'jetë? Ishte pra këtu se i thash, mos është në banjo, pe. Prit se shkoj. Në banjo? O buja! Oke. Do vi? Po vjen? Në banjo. Ishte në banjo. Ja ta presim. Kam dhe i gjo për të gjetë, pastaj tjera. E gjete? Kam pasi unë las, nuk e di me ca gurë të mëdhej. E mamen? Ja, ish. Mezi po mbledh copat. Mbledhim copat anë e këne. Që ka vështirë me u transferu prap. Shumë që e ka. Ku do shkojmë? Sa të bukur e paske këtë me zemër. Sot, tamam. Na. Jo, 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 nuk e du. Nuk, po nuk më shkon mua. Nuk më shkon mua, jo. Po jo, më kam marrë gjë tjetër, se që më ke dhonë ca bluza gjona ti. Jo, jo, këtë nuk e marr. Kam, kam, kam. Mirë, kur t'i ikim, Liri, se të shkon shumë. Kur t'i ikim? Po, vesh tjetër, tani. Kur t'i ikim, jo, kjo ishte tjetër gjë, komplet. Vishe të lutem se ka zemër. E du me zemër sot dhëndrin. Ja, do vesh këtë me Me kështu. E du me zemër. Dhe fiks ju ka ra kjo gjëja tani. S'guxon njeriu me lavdru i gjë se ta japin për i herë. Unë kam qejf ta lavdroj që i shkon, është bukur. Ai fup ta jep. Ti, edhe mami im kështu, më thot për shembull sa e bukur kjo, o po e heqëm, po mua ju thjesht po ta... Jo, s'guxo ta thush. Rrofsh. O, qysh ata se e veshi, priti ne? Po do ta veshësh se s'bën ti atë sot, se pas kemi aktivitet ne. Ah. Sot kjo, Soni po që ka aktivitet. S'ka ardhë. Gjë e bukur është. S'lavdroj mo, asi gjo, unë të të lavdru për qef, kam qef me të lavdru. Ti tak dorëzohesh. Pse? Po të them, o Liro, po, po sa i bukur je, po të kisha pas një si ty, o Liro, po kështu. Fillo tash i, u dorëzova, ike, na, merë. Jo, ma s'jam dorëzu fare. Jo, jo, po, do me thonë. Dorëzosh të të ka jo që... Dorëzosh vetën ke unë, pra, se të lavdroj. Patjetër. A, patjetër! Po. Ja të shohim ça kemi sot. Jo, është shumë e mirë. Edhe fiksi ka ra për çiftin. Ka maru, ka maru. Para, para ceremonisë dasmës. Kena vendos me u martu, Lale. Sot martosh Po sa mirë. Sa mirë të A keni gjetë lokal? Shiko, e dorëzove atë ti, Do, do martohemi në natyrë. Si ke Ja ta shoh një herë, ta provoj, se pa provë s'ka gjë. Muzikore, më thoni, ti të pis çunat. Jo, se ti do jesh dakord. Unë, unë s'jam nga ato që i prish lumturinë të tjerëve, më. Po se ti s'jam dakord? Thuj një fjalë mirë. Nga ato që i prish lumturinë të tjerëve, në qoftë se lokal s'paskeni nevojë si të bëgë një mbyll. Në natyrë, në natyrë. Çunat e orkestrës të shumë. Jo, më jo, s'kena jo, ja, do të më heng fare. Do të këndoj Soni më merr, më merr. Po si do kënoja? Jo, më merr. Do një baladë dashurie pra, është. Më merr. Po si do kënosh, ja spika lloj, nuk e do, nuk e do i bandë muzikore ti? Ky më zgjat dorën më merr. Më merr, më merr. Zemër po t'i them krejt nga e para, kur ty nuse të them zemër po t'i them krejt nga e para, Ah. mirë po do kesh anash për mas e për para. Unë e Jaka po vim, unë e Jaka po vim krysh. Fermer, Hajde, Jaka. pas, A se kemi dasëm sot. pas muaj, sot e Qa kemi qefi. dasëm. Po, e jeni të e bo për kështu, jo për show, se show ka maru. Jo, jo. Si kush tash ka marrë show? Show, ne Pse Show se- ke deri se Me kohë. Show ka ndjenja, maru. qa fleti? Ka kry punë show. me sa. Bile ke edhe dy E ditë kena mas majtë show në qef me show. dy muaj e Po gjysmë. ti mund ta marrësh dhe mrapa me desh, po ka maru, hec. Fermer, pas muajsh plot sfida, emocione dhe momente të paharrueshme, nesër ju plet, pret, pret finalja e madhe. Që do na vejnë gjumë nga sot për nesër? Ne kanë pru zarfin zarfin gjithashtu? Sot Agai ka vendosur t'ju dhuroj disa momente relaksi dhe kujdesi ndaj vetes. Mm. Sot një nga klinikat më të avancuara të estetikës dhe wellnessit në Shqipëri, Ame Clinic and Spa, ka ardhur te Kush firma është më falë të lutem? Ame Clinic And and Spa. Spa. Hajhe. Ka ardhur te firma VIP me ekipin e saj më thuaj që ka profesionist, masazh. ekspertizën dhe teknologjitë më inovative në fushën e bukurisë dhe mirëqenies. Lene më se të bukur jena, ba, Po ka një pushoheni masazh. më sepse. Të bukur, që na ka bo zoti, s'ga- s'gadit në Doja monë. avash ta shijojmë të gjithë. Avash, avash, që Edhe ta masazh. Filloj nga fillimi dhe herë tjetër. Edhe herë taksia. Okej. Fermer, Ne jemi. Të dashur. të dashur fermer, të dashurit e mi fermer. Pas muajsh plot sfida, emocione dhe momente të paharrueshme, e filloj edhe herë nga fillimi. Nesër ju pret finalja e madhe. Sot Agai ka vendosur t'ju dhuroj disa momente relaksi dhe kujdesi ndaj vetes, për nusen dhe dhëndrit. Oh. Sot, një nga klinikat më të avancuara të estetikës dhe wellnessit në Shqipëri, Ame Clinic and Spa, ka ardhur te firma VIP me ekipin e saj profesionist, ekspertizën dhe teknologjitë më inovative në fushën e bukurisë dhe mirëqenies. Në një hapësirë të dedikuar posaçërisht për ju, do të keni mundësinë të përjetoni nga afër eksperiencën që ofron Ame Clinic and Spa përmes trajtimeve të personalizuara për fytyrën dhe trupin, të fokusuara në rigjenerimin dhe shkëlqimin e lëkurës, përmirësimin e kontureve të fytyrës, tonifikimin e trupit, relaksin dhe mirëqenien e përgjithshme. Nga trajtimet që rikthejnë, është i gjatë, ëh, se Vazhdo, them vazhdo, lexoj dy herë. Jo, vazhdo, vazhdo. Nga trajtimet që rikthejnë Na përsa marr shkëlqimin, molli. nga trajtimet që rikthejnë shkëlqimin dhe freskinë e lëkurës, te procedurat e avancuara për fytyrën, trupin dhe mirëqenien e përgjithshme, Ame Clinic and Spa ofron një eksperiencë ku bukuria, teknologjia dhe profesionalizmi bashkohen për rezultate të dukshme dhe natyrale. Bravo. Duke qenë se rezultatet më të mira ndërtohen me kohë, secili finalist do të përjet, do përfitojë dhurat, produkte profesionale për lëkurën, si dhe një program të personalizuar trajtimesh dhe mirëqenieje përgjatë gjithë vitit kjo gjëja. Faleminderit. I konceptuar posaçërisht posaçërisht sipas nevojave dhe ja një sekondë. dhe objektivave individuale, një qasje e personalizuar, domethënë secili nga ne do marrë një gjë të personalizuar E kemi për pas, mas e kemi kokës pas sfidë festën. këtë. E kemi pas sfidë këtë shërbim. Jo, sfida është që do organizojmë dasmën më të bukur ever sonte. Është mrapa, po ke ky thot li. Po pra, po që të përfitoni këto një vit. Do kështu të jena do të bëjmë relaksum. Një qasje personalizuar, një eksperiencë eks ekskluzive, një standard që, për, që mban emrin Ame Clinic and Spa. Shijojeni në këtë moment dhe lërini veten në duart e Më profesionistëve. ndurët e komët e... Faleminderit. Ë, nuk do dalim derisa të na Jo më thrasin. del një... Jo, jo, kush del më ne? Ua, s'ke pulat shkoj dot unë tash? Jo, jo, pulat... Jo, për momentin u nuk- sistemun Pulat kanë pulat. kry punë. Qa po glasat e këto duhen U la? bon, u bon, pa hajt. I bone? Po. Kishte shumë dje lava, po Jo, Bon po, vetë pulat se i kena janë mësu mirë tash, e pulat. morin lopatën. Po vezë, bona morin unë, me kokër? rira. Morin me kokër vezë? Ka vezë aty të fresa. I doni Jo, për nga këtë dasma, pulat kishin me bërë vezë do në Do qerasin. shkoj me vezë, me vezë.